Ndryshe nga plazhe e tjera të vendit, në Velipoj deri tani nuk ka pasur asnjë rast për rrezik mbytje të pushuesve. Këtë të fundit shprehen të kënaqur me kushtet në plazhin e Velipojës, ndërkohë flasin edhe për sigurinë, ku thonë se duhet ndërgjegjësim më i madh nga vetë ato. Të mira janë, kushtet janë të mira. Shumë mirë koha tona morr. Pastërtia është në nivel të mirë është, dhe që çadrat pak shumë shtaj 8 euro në çadër nuk pia vlen. Çmimet nuk ishin edhe çaqë shtrajta. Jo, ka që dhe djetë ma te për që vi. Si kush në të ruën vetën e vetë ma smirë ti është? A kini vrejt rojë sigurit të vërtu së plashe, a kini vrejt? Sko më vrejt, për s'ka që ka të bënë rojë sigurit. Si kush do të bënë kanë vetë? Shka do të bënë sigurimi ti se që kështë atje? Dirë të vishaj, maron. Po kush dhe plashe, si jo duke në kushtet? Pasë të në plashe është, kanë është shumë mirë, mirë është. Për mua është mirë. Po kalujna mirë, moti mirë. Po pastërtia si është? Pa i tash të jenë. Ka dhe vujt pak ma mirë, po që me bo? Ma mirë zëbon hesh, jena orë të lanë të motrat. Tona, jena orë vend tonin, Shqipnia, Kosovë e një. Por në Velipoj, unë jam i knasht, sërëzisht. Me ushqim, me... Pastërtia? Po me pastërtia, asë një jo nivel, po për mu është super se... Do më dhonë edhe zollin në fund të ujtë e shef. Se së është e para erë që vi, veç ma i pasër ujë se këtë së shkërkon. Për muë. E shkurës të mija, jënë, mirë për kalojna, mirë për qujna, ujë të mirë. Shqiptarët e Kosovës vjojnë të në besnikën në plashin Filipojës, tek se nëmri tyre ka ardhë në rritje vit pas viti.